Rikthehemi sërish bashkëkues të nderuar në këtë transmetim të drejtë për drejtë në A2 sot, një fillimisht me zhvillimet kryesore. Presidenti Ilir Meta refuzon Gemcakën për ministër të jashtëm, mungesë eksperiencë dhe qëndrime të papranueshme publike për çështjen e kufijve Serbi-Kosovë. Reagon kryeministri Rama, e cilëson refuzimin antikushtetues dhe të turpshëm. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, deklaroi pritshmëri të larta për SPAK dhe BKH në A2 CNN. Soreka vlerësoi forcën e ligjit të Fatmir Xhafës. Studentët përshkallëzojnë protestën, ngujojnë ambientet e Fakultetit Ekonomik dhe Juridik, kërkojnë plotësim të gjitha kërkesave dhe shtyrje të sezonit të provimeve, por ndërkohë studentët e mjekësisë vijojnë mësimin normalisht. Rreshet e Duborës izolojnë disa fshatra në zonat e Dibrës. Në Shkodër, autobusi del nga rruga, rrezikuan jetën 30 pasagjerë. Kancelaria gjermane Angela Merkel viziton sot Athinën, ku pritet të kërkojë përshpejtimin e aprovimit të marrëveshjes së Prespës për emrin e Maqedonisë. Gjithashtu Merkel do të ofrojë mbështetjen për politikat ekonomike të Cipras. Skënderbeu fitoi misionin me Tiranën, testi i parë për 2019 për dy ekipet që i mbajnë syt nga Mercato. E nisim me njëherë me zhvillimet më të fundit. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka refuzuar dekretimin e Gemcakajt si ministër të punëve të jashtme. Në argumentin prej 5 faqesh, kreu i shtetit thotë se Cakaj ka mungesë të përvojës politike, diplomatike dhe shtetërore në tërësi. Por duket se vendimi i presidentit për të refuzuar Cakaj lidhet me qëndrimet e tij publike për korrigjimin e kufijve mes Serbisë dhe Kosovës. Meta i referohet një deklarate të bërë nga zoti Caka në nëntor të vitit 2018. Meta thotë se mosqëndrimi i prerë i Cakajt kundër ndryshimit të kufijve është në kundërshtim me politikën rajonale të shtetit shqiptar dhe të NATO-s së të Bashkimit Evropian. Presidenti gjithashtu ka argumentuar se Cakaj ka probleme dhe me pastërtinë e figurës, pasi sipas informacioneve në detyrën e zëvendës ministrit të punëve të jashtme ka neglizhuar zbatimin e ligjit dhe akteve nënligjore. Ndërkohë, refuzimi i presidentit për dekretimin e ministrit të ri për Europën dhe punët e jashtme është jo vetëm antikushtetues, por edhe i turpshëm. Argumentat e dhëna nga zoti president janë të frikshme për nivelin skandaloz dhe turpëruese për institucionin. Ndjes Kosovës për këtë turp përfundon në statusin e tij kryeministri Edi Rama. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, deklaron se Brukseli ka pritshmëri të larta për strukturën e posaçme që do të luftojë krimin dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Në një intervistë për A2 CNN, Soreka vlerëson edhe operacionin Forca e Ligjit si nismë e ish-ministrit Fatmir Xhafaj. Bashkimi Evropian ka drejtuar syt nga SPAK. Struktura e posaçme kundër korrupsionit do të realizojë atë që ndërkombëtarët me forcë kanë kërkuar prej vitesh, vënien parahekurave të zyrtarëve të lartë të inkriminuar. E tillë është pritshmëria dhe ambasadorit të Unionit në Tiranë, Luigi Soreka. Corruption must be tackled at every level. And therefore korrupsioni duhet luftuar në çdo nivel, dhe edhe në nivelin politik. Prandaj ne presim që SPAK-u pasi të krijohet të nisë hetimet në çdo sektor të shoqërisë, përfshirë nivelin politik. Dhe ne presim që ky hetim të pasohet me ndjekje penale dhe dënime. We will expect that this investigation are followed by prosecution and conviction. Edhe njerëzit që aplikojnë për këtë strukturë deri në 7 shkurt, sipas ambasadorit, duhet të jenë larg politikës. Ata duhet të veprojnë në mënyrë të pavarur dhe ne presim me padurim të shohim ata në veprim pas 2 muajsh, të lirë nga ndikimi i nivelit politik dhe çdo niveli tjetër. Level and any other level. Në intervistën për A2 CNN, ambasadori BE-s vlerëson maksimalisht operacionin Forca e Ligjit, i iniciuar nga Fatmir Xhafaj. Rezultatet të ngjashme kërkon dhe nga Leshaj. The task force Forca e Ligjit ishte shumë efektiv dhe ne presim që kjo të vazhdojë. Dhe unë pres me padurim të atakoj sërish ministrin Leshaj sa më parë për të diskutuar si të vazhdojmë këtë punë edhe kundër krimit të organizuar. Also this work against organized crime. Studentët kanë zgjedhur këtë të njëjtë një tjetër formë proteste, ndryshe nga ditët e mëparshme kur protestonin përpara kryeministrisë apo ministrisë së arsimit. Studentët e Fakultetit të Drejtësisë dhe të Ekonomisë kanë zgjedhur të ngujohen në auditoret e tyre, duke bllokuar dyert me karige. Ata thonë se nuk do të thyen bojkotin dhe se kjo është mënyra e tyre për të vijuar protestën, ndonse jo në rrugë.
Vetë studentët thonë se nuk do të lejojnë mësimin normal në auditore, edhe pse një pjesë e tyre kanë rifilluar mësimin normalisht. Edhe sot në disa fakultete mësimin nuk është zhvilluar, ndërsa në të tjera studentët janë rikthyer në auditore. E kemi ndryshuar vendodhjen edhe në kuadër përshkallëzimit, kemi shkuar nga Ministria e Arsimit te Kryeministria, kemi shkuar te Parlamenti, kemi bërë marshime në gjithë Tiranën dhe fatkeqësisht pushteti është treguar i shurën ndaj kërkesave tona. Në këtë vit të ri shkollor, në këtë vit të ri ne jemi treguar dhe kemi vendosur që të bujohemi brenda ambienteve fakulteteve tona si një shenjë proteste ndaj kësaj qeverie dhe ndaj shurdhërisë që qeveria ka treguar ndaj nesh dhe ndaj atyre që na mbështesin. Është një ngujim i cili do të vazhdoj para aq sa vendosin studentë. Trumbetu shumë kjo pjesa anës monetare, në fakt cilësia, arsyeja kryesore ka qenë cilësia. Edhe cilësia nuk e kam vetëm pjesën të mësimdhënies, është keq kuptuar se kur cilësi kemi pas, thjesht bëjmë mish për to pedagog. Ne me pedagog nuk kemi asnjë gjë kundër. Për shembull, nëse fakulteti ekonomik kemi një staf akademik të mirë pedagogsh, s'mund të çajmë për këtë, po jemi për cilësinë e ambienteve ku zhvillohet mësimi. Tash për aq shkollë sa unë nuk kam pa projekte konkrete të nderuara për projekte që do nise me x afat dhe do mbrojnë x afat shkolla, atëherë edhe ne nuk jemi do të sigur që me premtime boshe që kemi bërë gjithë këto vite tash të rrim edhe të pranojmë pa bojkot dhe ty në mësim. Partia Demokratike me anë të deputetes Albana Vokshi ka dënuar prezencën e policisë në ambientet e universiteteve. Sipas Vokshit, prania e forcave të rendit është bërë me urdhër të kryeministrit Rama për të bërë presion ndaj studentëve. Në një akt të denjë për diktaturat ushtarake, policia është futur me urdhrim politik të Edi Ramës në mjedise universitare me qëllim që të ndaloj protestën e studentëve. Fakultetet të ndryshme në vend janë bërë dhe vazhdojnë edhe tani në këto momente skenat e një regjimi që pasi nuk i sundoi dot studentët me propagandë dhe me mashtrime, tani shkel hapur kushtetutën dhe ligjin për të nënshtruar studentët me presion policor brenda universiteteve. Rreshet e Dëborës që kanë vijuar përgjatë këtyre ditëve kanë sjellë izolimin e disa fshatrave në veri. Problematike e paraqitet situata në Dibër, atje ku në fshatrat e thella Dëbora arrin deri në 1 metër duke e bërë të pamundur lëvizjen e banorëve drejt rrugëve nacionale. Aksi Peshkopi-Tiranë është i bllokuar në qafën e Bollit për shkak të akullit dhe Dëborës. Probleme paraqiten edhe në Kukës dhe Puk, ndërsa në Gjirokastër rreshet e Dëborës ja kanë lënë vendin rresheve të shiut. Edhe në Korçë rrugët drejt Dardhës kalohen me vështirësi. Autoriteti rrugor shqiptar apelon në përdorimin e zinxhirëve dhe respektimin e sinjalistikës rrugore. Rreshet e dendura të Borës dhe ngricat në rrugë kanë shkaktuar incidente në aksin rrugor Shkodër-Shirok-Zogaj, ku situata paraqitet problematike. Autobusi i transportit të kësaj linje ka dalë nga rruga dhe është përmbysur. Mësohet se në këtë autobus gjendeshin rreth 30 persona, por fatmirësisht nuk ka të lënduar. Mjeti është përmbysur në afërsi të pikës turistike të Zogajt. Si pasojë e këtij incidenti, në këtë segment lëvizja e automjeteve është bllokuar. Ngjarja është regjistruar ditën e mërkurë, por ende nuk është ndërhyrë dhe autobusi i përmbysur vjen të qëndrojë në anë të rrugës. Rreshet e dendura të Borës që kanë përfshirë Kosovën po shkaktojnë probleme të rënda në qarkullim, mbi 60 aksidente janë shënuar gjatë orëve të fundit, ndërsa qytetarët e Prishtinës ankohen për vështirësitë në rrugë. Bora vazhdon të krijojë probleme të rënda në Kosovë. Aksidente të shumta rrugore janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit. Mediat vendase flasin për mbi 60 të tilla, 22 prej të cilave kanë rezultuar me plagosje. Një person u nda nga jeta të mërkurën pas një aksidenti të ndodhur si pasojë e motit të keq në 27 dhjetor të vitit të kaluar. Qarkullimi është jetë i vështirë edhe në pikalimet kufitare të Kosovës. Policia i bëri thirrje qytetarëve të tregojnë kujdes të shtuar gjatë lëvizjeve me makinë. Edhe në Prishtinë, qytetarët ankohen për vështirësitë e shumta në rrugë. Për ditë sotit është pak e pamundur, ndoshta mund të them, meqense i kanë pa dhe komuna ka marrë iniciativë për pastrimin e rrugëve dhe sidomos trotuareve. Po ndoshta mund të them se nuk është e mjaftueshme ndërsa ka vështirësi gjatë kalimit rrugëve. Meteorologët parashikojnë se rreshtet do të vazhdojnë deri në mbrëmjen e sejntes, ku trashësia e Borës do të arrijë deri në 30 cm.
Kancelarja Angela Merkel viziton të njëjtën Athinën, ku ndryshe nga ndalesa e fundit në vitin 2014, klima do të jetë më pozitive. Merkel pritet të kërkojë autoriteteve greke të përshpejtojnë aprovimin e marrëveshjes së Prespës për emrin e Maqedonisë, duke i bërë thirrje opozitës të pranojë kompromisin me Shkupin. Kriza e borxheve rëndoi marrëdhëniet mes Gjermanisë dhe Greqisë, por kryeministri Alexis Tsipras i zbatoi të gjitha masat e kursimit dhe bashkëpunoi në përballimin e krizës së refugjatëve në Evropën jugore. Kjo është arsyeja pse udhëtimi i Angela Merkel në Athinë shihet si një sinjal i mbështetjes së Berlinit për zbatimin e reformave ekonomike në Greqi. Sipas mediave vendase, kancelarja pritet të sjellë edhe një paketë ndihme ekonomike Athinës zyrtare. Autoritetet kanë shtuar masat e sigurisë në kryeqytet duke mobilizuar më shumë se 2000 polic. Ndërkohë qendra fluturime u anullua në Gjermani si pasojë e grevës së punonjësve të sigurisë në aeroportet e Düsseldorfit, Kölnit dhe Stuttgartit. Më herët, anullime e vonesa pati në aeroportet e Berlinit. Greva e stafit të sigurisë në aeroportet e Düsseldorfit, Kölnit dhe Stuttgartit la në tokë më shumë se 640 fluturime në Gjermani ditën e njëjtë. Autoritetet aeroportuale njoftuan se nga 1054 fluturime të planifikuara, 643 u anulluan. Sipas tyre, shumica e pasagjerëve që janë mesatarisht 115.000 në ditë, do të preken nga vonesat në pikat e kontrollit të sigurisë. Sindikata e sektorit publik Verdi tha se po negocionte në emër të 23.000 punonjësve të sigurisë në Gjermani, të cilët kërkojnë rritje të pagave. Ne duam standardizimin dhe rritjen e pagave në shkallë të gjerë. Gjëja tjetër është se kushtet e punës duhet të përmirësohen në mënyrë urgjente. Kaosi në aeroporte ka nxitur pakënaqësi mes qytetarëve, por megjithatë ata e mbështesin kauzën e grevës. Këta njerëz bëjnë mirë që kërkojnë të drejtat e tyre. Na vjen keq që jemi ne personat e prekur, megjithatë pasi të kemi mbërritur në destinacion. Gjërat do të jenë në rregull. Të hënën grevat e zhvilluara në aeroportet e Berlinit shkaktuan vonesa dhe anulime të fluturimeve. Presidenti amerikan Donald Trump u takua në Capitol Hill me liderët e demokratëve në përpjekje për zgjidhjen e Gërçit që po mban të mbyllur qeverinë. Por pasi demokratët i thanë sërish jo për murin, Trump braktisi bisedimet dhe i cilësoi ato si një humbje kohe. Ngërçi politik që po mban të mbyllur qeverinë amerikane thellohet edhe më shumë. Presidenti Donald Trump braktisi bisedimet me liderët demokrat Nancy Pelosi dhe Chuck Schumer, pasi këta të fundit ripërsëritën qëndrimin se nuk do të aprovonin financimin e murit ndarës me Meksikën. Trump e cilësoi si një humbje kohe takimin e zhvilluar në Capitol Hill. Sa po u largova nga takimi me Chuck dhe Nancy, totalisht një humbje kohe. I pyeta se çfarë do të ndodhë në 30 ditë nëse unë do të mundsoj hapjen e qeverisë. A do të aprovonin ngritjen e barierës së hekurt në kufi? Nancy më tha jo. Unë i thash, mirupafshim. Rreth 800.000 punonjës federal nuk do t'i marrin pagat këtë javë për herë të parë që kur nisi shutdowni. Kryetarja e Dhomës së Përfaqësuesve Nancy Pelosi tha se presidenti Trump nuk ndjente as pak keqardhje për dëmin që po i shkaktonte punonjësve federal. Presidenti mendon se njerëzit mund t'i kërkojnë para prindërve të tyre, por ata nuk munden. Ai nuk po e kupton dëmin e madh që po shkakton. Schumer tha për gazetarët se presidenti kishte braktisur papritur bisedimet, kur Pelosi tha jo për murin. Ai e pyeti Pelosin, a do të aprovoni murin? Nancy i tha jo dhe Trump u çua, pohoi se nuk ishin asgjë për të diskutuar dhe doli. Sipas një sondazhi të ri, vetëm gjysma e amerikanëve fajsojnë presidentin për mbylljen e pjesshme të qeverisë, por 77% e votuesve republikan e mbështesin kërkesën e tij për murin. Taksa e vendosur nga qyteti i Venecias ka përçarë opinionin publik. Disa kundërshtojnë tarifën 10 euro që do të paguhet vetëm për të hyrë në qytet, duke thënë se dëmton turizmin, ndërsa të tjerët e shikojnë si vendim të drejtë pasi ndahet pesha e kostos së mirëmbajtjes. Opinioni publik në Venecia është i ndarë të paktën sa i përket vendimit për tarifën hyrëse për vizitorët një ditor. Disa besojnë se kjo lëvizje do të ndihmojë turizmin lokal,
ndërsa të tjere konsiderojnë pengesë për zhvillimin e turizmit. Sipas vendimit, kostoja për të vizituar Venecian do të jetë 10 euro dhe është vendosur për të ndihmuar në përballimin e kostos për pritjen e miliona turistëve çdo vit. Akoma nuk është e qartë se si do të aplikohet kjo tarif, megjithatë banorët e përhershëm, miqt dhe familjarët e tyre apo personat të tjerë që mbërrin në qytet për punë ose studime do të përjashtohen nga taksa. Sono costi che altrimenti graverebbero solo sulla... Kostoja e mirëmbajtjes nuk mund të jetë një barë vetëm për banorët lokal. Ne duhet të gjejmë një zgjidhje të drejtë dhe të bëjmë të mundur që të gjithë të paguajnë për kostot. Ata që kundërshtojnë taksën shprehen se shuma 10 euro do të jetë pak e vështirë të pranohet nga turistë të shumtë dhe kërkojnë nga autoritetet lokale që të fokusohen tek përmirësimi i shërbimit publik. Njerëzit do të vazhdojnë të vinë këtu, por kur të mbërrin, do të surprizohen, pasi u duhet të paguajnë një taks hyrjeje për të parë Venecian. Solo per entrare a Venezia, solo per vedere Venezia. Skënderbeu dhe Tirana matën forcat në një misore ndërmjet dy përemrave më të mëdhenj të kampionatit shqiptar. Korçarët fituan me përmbysje në testin e parë për vitin 2019 me trajnerët Orges Shej dhe Ardian Mema, të cilët janë në pritje të përforcimeve në merkaton e janarit. Ndryshe nga skuadrat e tjera, Skënderbeu dhe Tirana nuk kanë zgjedhur të udhtojnë jashtë vendit për të zhvilluar fazën përgatitore. Madje dy skuadrat kanë zgjedhur të provojnë forcat pikërisht përballë njëra tjetrës. Në takimin e së mërkurës, Skënderbeu fitoi 2-1 përballë kryeqytetësve, në një takim ku trajnerëve nuk i ka interesuar rezultati për gjendja aktuale e futbollistëve. Teknikët e të dyja skuadrave kanë komentuar gjithashtu edhe lëvizjet e mundshme në merkato. Skuadra kur ka ardhur, ku ka ardhur me ta 3 që ka filluar stërvitin, ne të gjithë kemi qenë në mendje dhe kemi thënë që çka ka ik, do të futemi me mendime pozitive, duke parë që edhe tenteja të na mungoj për një farë kohe. Kështu që ndërhyrjet janë imediate. Kemi pikëtuar 2 lojtarë, por pa u mbyll gjithçka nuk mund të deklaroj emra. Shpresoj që çdo gjë të bëhet përfundimtare dhe ato të vinë sa më shpejt, sepse realisht kemi nevojë në ato pozicione. Sot ka qenë një ndeshje miqësore që kishim pas planifikuar, por që kemi pas ndryshime rolesh, kemi pas provë të reja në ekip. Them drejtën është konsideruar si seancë servitore sepse nuk kanë luajtur gjithë ndeshjen lojtarët kryesorë po flasim. Ditën e vazhdim po nuk mund t'i bëjmë me dije këto emrat, por ditën e vazhdim do besoj se do kemi 2-3 lojtarë që do jenë mund të jenë dhe pjesë e Tiranës. Skuadrat do të vijojnë me ndeshjet e kontrollit edhe në ditët në vijim, në pritje të nisjes së gjysmës së dytë të kampionatit që rinis në datën 26 janar. Misoria ndaj Tiranës nuk mund të shkonte më keq përmes fushorin e Skënderbeut Devi Bregu, i cili pësoi një dëmtim horror në pjesën e parë të lojës. Përplasja me shtyllën gjatë një aksioni kushtoi 23 vjeçarit një frakturë në krahun e majt që do ta mbajë pas operimit jashtë fushave për të paktën 3 deri në 4 javë. Një tjetër shqetësim i madh për Skënderbeun veç mungesës së rezultateve të cilat mungojnë prej 2 muajsh dhe tashmë ndërhyrja në merkato duket e nevojshme. Humbja 2-1 në testin e parë për këtë vit nuk e ka prishur rumorin tek Kuksi, edhe sepse paraqitja ndaj ekipit që po dominon kampionatin turk ishte mjaft e mirë. Nga Antalya, trajneri Cungu dhe mesfushori Cyrbia janë optimist për ecurinë e skuadrës në këtë sezon. Të luash e madhi të bësh figurë të mirë ndaj ekipit që po dominon Superligën turke është një arsye fort për të qenë optimist. Tek Kuksi janë të kënaqur për paraqitjen në humbjen 2-1 ndaj Istanbul Başakşehir, ku trajneri Cungu kërkon të punohet në këtë drejtim për të realizuar objektivat edhe në kampionat. Jam i kënaqur me prezencën edhe me lojën që zhvilluan e djemtë. Duke pas parasysh që thoni edhe ju, është një ekip i vendit parë Superligës turke me diferencë dhe me shumë hyje jo vetëm kombëtare, por marrë botnore. Në këto kushte nuk ishte lehtë lushë kundër këtij kundërshtarit. Si prezencë e parë jam shumë i kënaqur. Gjithatë do të vazhdojmë të jemi të punojmë prapë dhe të jemi serioz sepse kemi akoma gjëra për përmirësuar. Mesfushori Arbër Cyrbia, autori i golit të parë të bluve për vitin 2019, tregoi edhe ndjesinë që shënoi në portën e një prej skuadrave më të mëdha në Turqi. Është kënaqësi të bësh gol për të kombëtarës turke, si edhe ekipit që luajtë. Është kënaqësi. Shumë e vështirë sepse ato kanë një ekip shumë të fortë dhe kanë shumë lojtarë që ne kemi parë vetëm televizor. Kështu që ishte nesër shumë e fortë prapë, për rezultatin që dole prapë do të themi që ishte mirë.
Testi i radhës për Kuksin do të jetë ai kundër Rostov, ekipi Premier Ligës ruse që do të luhet këtë të premte në Antalya. Dhe me sport kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, si gjithnjë u kujtoj se për zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, mund të klikoni në çdo kohë në faqen tonë zyrtare në internet, a2news.com. Bashkë ndajemi këtu, shikim të këndshëm në vijim.